Kiara Tito konfirmohet si moderatore e Big Brother VIP Albania Fan Club. Në prag të nisjes së edicionit të pestë të Big Brother VIP Albania, e cila pritet të sjellë risi në format, është mbyllur dhe konfirmuar edhe një çështje kyçe e produksionit. Kush do të drejtojë emisionin shoqërues, Big Brother VIP Fan Club? Sipas burimeve drejtimin e Fan Clubit, i do ta marrë Kiara Tito. Produksioni thekson se zgjedhja e saj është motivuar nga eksperienca e konsoliduar televizive dhe lidhja e fortë e suksesshme që ajo ka ndërtuar me audiencën e Big Brother VIP. Kështu, i jepet fund spekulimeve të mëparshme ku qarkullonin emra si Sara Gjordeni dhe Egli Tako, të cilat publikisht e mohuan përfshirjen e tyre në këtë projekt. Kiara Tito nuk është e huaj për këtë format, pasi më herët ka drejtuar edhe Dancing with the Stars Fan Club. Ndërkohë, ky angazhim i ri do të jetë paralel me punën e saj në Portokalli, ku vazhdon moderimin krah Nevina Shtyllës dhe Salsano Rrapit.